Interesant se si asnjëherë nuk e gjeta veten në rubrikën të pathënat të kësaj jave. Mirë, po çfarë kemi për të thënë për fytyrat tjera publike, e ndjekim bashkë rubrikën e fundit për sonte. Të dy u paraqitën me projekte të reja muzikore. Lyrical Sun para një jave erdhi me Hey Girl, ndërsa Ronela ishte pjesë e këngës së re të Adrian Gaxhes, Kaje. E duke qenë se është periudha e verës dhe secili artist kërkon për të krijuar një hit, ka prej atyre që i bashkojnë idetë me kolegët për të rezultuar diçka ndryshe dhe të veçantë. Një bashkëpunim i tillë pritet të publikohet së shpejti. Ronela dhe Festimi këto ditë kanë realizuar xhirimet e videoklipit më të ri. Kënga e tyre e re është prodhim i Big Bang, derisa me tekstin u morën të dy artistët. Një tjetër bashkëpunim i cili u publikua së fundmi dhe që pati sukses është kënga Iki me këngëtares Bleta Bruvina në bashkëpunim me MC Kreshën. Kënga me tekst të reperve MC Kresha e Bim Bima e muzikë nga Diaz Music, për vetëm pak ditë nga publikimi arriti të grumbulloj afro 300.000 klikime. Ky rezultat na le të kuptojmë që bashkëpunimi ka qenë i qelluar dhe nëse kënga vazhdon me të njëjtin ritëm, shumë shpejt do arrijë tek milioni. Dukshëm vëre që edhe verën e këtij viti e dominojnë projektet në dyshe. Bashkëpunime nga më të ndryshmet zum vend në top listat verore. I radhës i cili do të publikohet së shpejti është kombinimi mes Shkëlqenjit Ishit dhe Korabit. Babi Bir vi në duet pas 5 viteve. Xhirimet e videoklipit janë realizuar nga produksioni Imagine, ndërsa kënga pritet të ketë ritme verore e përshtatshme për muajt e nxehtë. Një projekt i ri muzikor, por i një natyre krejt tjetër do të publikohet në muaj ngusht. Këngëtari Mike është në proces të punës për një single, xhirimet e të cilit ka kohë që kanë përfunduar. Një këngë për dashurinë, femrat, verën e detin, do të mund ta shijoni pas disa jave. Duke qenë se projekti i fundit në të cilin u paraqet është High 4, Mike preferon që kënga e tij solo të publikohet disa ditë pasi bashkëpunimi i Baba Stars të ketë marrë mjaftueshëm vëmendje. Shpirt me zemër dhe fizikisht është këtu. Për herë të parë u paraqit në Top Channel, por televizionit në të cilin u formua si prezantuese, Marina Vjollca po i thot lam të mirë për një tjetër medium, e që është TV Klan. Marina nuk do t'jetë më prezantuese ndonjë emisioni sportiv, por një show televiziv, i cili ka karakter argëtues. Për këtë projekt të ri, i cili pritet të startojë në shtator, po punon një ekip e madhe e televizionit Klan.